Gjykata kundër krimit dhe korrupsionit të organizuar ka shtyrë sërish seancën për ish kryeministin Sali Berisha dhe dhëndrin e tij, Jamar Bërmaltezi. Shtyrja seancës u bë për shkak se avokatët kërkuan kohë të njëjtë me informacione 2 mujor të depozituar nga ana e SPAK në gjykatë në lidhje me hetimet për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Gjithashtu ata depozituan një tjetër kërkesë për përjashtimin e qyqtares Irene Gjoka. Seanca e radhës do të mbahet më datë 12 mars në orën 15. Gjykata e posaçme ka bashkuar çështjen e ish kryeministit Sali Berisha dhe dhëndrit të tij, Jamar Bërmaltezi, të cilët kanë kërkuar revokimin e masës së sigurisë, arrest me burg ndaj tyre. Vendimi për bashkimin e dy kërkesave penale në një të vetme u vlerësuan si çështje dhe ndodhen në të njëjtën gjendje dhe shkallë procedimi pranë të njëjtës gjykatë. Avokati Genz Gjokutaj tha se shtyrja u bë pasi kanë kërkuar përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka. Ai shtoi se gjyqtarët do të kenë kohë të njihen edhe me akt ekspertizën e paraqitur për Maltezin, përmes së cilës duan të provojnë se procedura e privatizimit të ish-kompleksit Partizani ka qenë në rregull dhe nuk ka pastrim të produktit të veprës penale dhe as korrupsion. Që të hetohet deri në një, sepse dalja akteve, procedurale, siç është dhe vendimi. Për para se t'jepet palve, përbën një shkelje shumë të rëndë, bile, madje kjo gjykat ka rrëzuar kërkesën për pjesëmarrjen e medjave, sepse ne kemi qenë fillim edhe në vijim që media t'jenë prezent për transparencë, sepse do t'ishte shumë mirë një gjë e tillë edhe për komunikimin me publikun, por kjo gjykat e ka rrëzuar. Dhe si duket gjykat e ka rrëzuar sepse nuk i do në sal gazetarët, por komunikon brapa kuintave me ta. Absolutisht, ata s'kanë që veprime të kryejnë. Ai informacion ishte një informacion i përcipt, e lexuan dhe e lanë aty, në fund kërkuan që të lihen masat e sigurimit, mos prisni, domethënë gjykata sot ishte kaq e merakosur sa që ne duhet të mbaronim shpejt se kishte gjyqje të tjera, e kuptoni? Ky është seriozitetit dhe standardi. Nuk mund të them më shumë sepse gjykimi është ndërprer për datën 12 ora 15 për të shqyrtuar kërkesa e jon për përjashtimin e gjyqtarit Irena Gjoka nga gjykimi i kësaj çështje dhe për të njohur dhe me atë raportin informues për diligencën 2 mujore, siç u thash në fillim. Akti i ekspertimit shpjegon nga fillimi në fund të gjithë kronologjinë e curinë e historisë së zotit Jamar Bërmaltezi, që në kundërshtim me aktet, në kundërshtim me çfarë pretendon prokuroria, ato janë të shpjeguara në kohë të gjitha, kontabiliteti, njoftimi në organet financiare i të gjitha llogarive, të gjitha lëvizjeve monetare që janë bërë, akti i ekspertimit është depozituar. Të shikojmë dhe ky akt i depozitimi i jep përfundimisht përgjigje çështjes së korrupsionit dhe pastrimit të produkteve të veprës penale për zotin Jamar Bërmaltezi dhe pastaj i jep përgjigje edhe bashkëpunimit me zotin Berisha siç pretendon prokurori SPAK-u. Tash kjo është një çështje sa absurde, mirëpo nga njëherë absurdi do më shumë kohë për të sqaruar sesa diçka e arsyetuar dhe e provuar.